Djema, kam një lajm mjaft të rëndësishëm për t'ju thënë. Po. Lisa ka vendosur që këtë javë të jetë në formën e saj më të mirë të mundshme. Do ikë nga apartamenti i tij? Jo, asnjëherë. Kështu që ajo ka shkuar në parukeri për të bërë një ndryshim radikal. Jo, mor jo. Jeni kurioz tashini, ha, thoj. Jo, nuk jemi kurioz. Jo parukier, po as ata të NASA-s nuk e marrin për sipër. Shikoj, jeni të bindur për këtë që po thoni? Vetëm David Copperfield, vund ti. Okej, Lisa, bjeri i ziles, më mbyllni me sallën. E nis, ti e motra e Lisës, motrës tënde Juli, Genti dhe Ermani i kanë nxirr jetën. Merr hak për këtë gjë. Lisa, hajde se ti këtë muhabet ke. Juli, Genti, Ermani, i nisi është Lisa. Ku është David Copperfield? Lisa është kjo? Po? Lisa me qëtëme? Po ku lujti basketbol njërës? Ke e gjë për të thënë? Lisa, më falj. Më falj. Ermal. Më falj. Trashë më falj. Lisa, më falj. Ti qënë ke njëri shumë i bukur nga brënda. Nuk të kam parë ta mamë. Të kam parë gjithë më këquja. Tani që po të shofë ta mamë, po ti, po ju, po ne, u sem ta fillojmë nga fillimi. Ta vëjtori për santimi në Lisës nga fillimi? Në fundit, këta e kanë faj. Si këta me? Këta e kanë faj, këta! Nuk është të vërtet, Lisa, nuk është të vërtet, ty e ka faj. Ti e ka faj, të qi e të ka faj. Ja, po ti, po ti sa e që ditë dhe thoshtë ti, që është kjo? Gjusë më burë, gjusë më njeri që esëm dhe në këtë shkët të tjera. Kusë, unë e ka fërë në të të? Unë e ka fërë në të? Po, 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 po. Ajde pak të. Shko. Qa Lisa? Ku e gjithë e Lisën ti? Më falj, nuk është shusë e shpendon ti. Ke e këtu nëndë puntata që si dhe shreth për përqarke dhe janë dzive jetën Lisës. Ku e gjenë të të drejti? Së vjen turp të që qeshti gjithë ditë në të? Bilis, ashtë turp më vjen sa... Së vjen i qik zorë për femra. Më vjen shumë zorë, mi putem. Ashtë zorë më vjen... Kuja! Djeri! Po, unë nuk e di, se unë të dalë tani, të më shkushto që të më shohi, nuk e di që ka për të më bërë. Disi qëfarje? Jam qekë bësir, jam. Jam i degeneruar, jam. Thuaj, më falj. Më falj. Jo, nuk meriton absolutisht asë një loj falje. Shiko, më falj. Po? Ore, më falj, po të... Po nuk e meriton, pra. U. Shkarë këtu. Tu.
mos po bëhet në një kamerë fshetu? Mirë. Nuk u kënaqe duke u tallur me mua tani edhe me motrën time? Motra! O turi, po ti kishe sytë mballë ku na dhe motrën, ta kishe dhënë motrën tjetër, pse na dhe këtë? Na ke dhënë motrën e gabume? Më falni. Juve jeni motra. Motra, motra, dhe mendoj që në këtë moment flasim pak seriozisht në qoftë se keni problem? Po. Po, flasim. Jam shumë e indignuar. E revoltuar. Me nerva. Pa diskutim me nerva. Shumë e revoltuar, shumë e nerva, sepse motrën time ju e keni trajtuar si mos më keq. Tani, unë mendoj që Liza është një femër që meriton gjithë respektin. Ti nuk mendon, unë jam. E merituar, po, pa diskutim që je. Si që kanë gjithë femrat e bukra, simpatike, si puna jote. Më falj, po femrat e bukur ama. Po, pra si Liza. Po. Tani. Dhe... I biti me qenë UFO. Tani, kushte, kemi ca kushte për të plotuar. Dhe po mendoj që juve tani duhet vendosim ca kushte. Jeni të gatshëm juve që për shembull kur Liza të ketë nevojë t'i lani rrobat? Të mi lani? Shiko, për ne në sy të familjarëve nuk mund të mos jemi, kështu që jemi të gatshëm. Të brëndshme duhet laj Ermali. Po. Po t'lani enët? Po, Ermali të tëra do t'i bëj. Po të lëvizën mobilit e shpisë. Po, do t'i lëviz i Genti. I lëviz Genti dhe unë do mbaj Gentin. Jo, kërkoj. Edhe kur të bëhet me fmi, t'i arris në juve. Po, dhe arris Ermali me Gentin. Kishë të këtë dhe? Duhet që të më pusë qeshë, thashë në rove. Gja gjithko, sa herë që ta shikoni Lizën, duhet gjithmonë t'i busqeshni. Po vë do t'i busqeshi Ermali me Gentin. Do ndimoni juve që ti ngjisi të gjitha posterat e Nikolesit të fushat? Pa tjetër do t'a ndimoj Gentin, se është nga Lesha. Më falë, a bënë në i punë t'i këtu, apo gjitha do t'i bëj unë? Shiko tani, gjëra t'u sjarua në i farë mënyrë, unë mendoj tani që Liza dhe Ermali të përqafohen, të pajtohen dhe të puthen. Pa tjetër, hajtë. Hajde tani. Një sekund se ka emocione tjetri. Se kështu është kështu si përpara provimit. Ta sula. Po sulemi. Unë them një herë tani që ju të përqafoheni, ta shikojmë neve gjithë. Po përqafuam pra ja. Ermali dhe Liza. Hajde. Ermali. Më shika Lisa këtu. Ermali. Këta ka përmali vetë. Të kemi dashur shumë. Lam të mirë, miku im. Haj. Arë shnosh. 1, 2, 3. Mirë? Që ke? E zune qafën keq? Lisa, gjenj një vënd për ta akomoduar i nisin. Motra Lisës. Unë po mendoj që të hiki tani sepse me që gjërat i rrugulluam, ju sjaruam tani për femrën, ju keni shumë respekt. Jo, në fakt, problemi është se ka një problem që mua më kam plasur ujrat në shpi. Po shumë mirë, merë Halim Kosovën në telefon. Jo, kam plasur tubacionet edhe nuk kam kuj vasi nisin as vetë kam kuj. Ti nevoj për ne, ke nevoj për hidraulik. Më falj, s'ka motra vënd për të fjetur? Ska motra jote vënd për të fjetur? Jo, nuk kemi vënd për të fjetur. Ja, kush, ja. Nuk dua që të ngushtohen ju, se ju këtë fleni. Ne, po ngushtohen, ne, se ju vetëm një krevat keni, ne po ikim. Jo, po ikim, falim dhe shumë. Jo, po kemi vënd të tjera. Ne, me ngushtohen, si sa krevat që kemi, shive, ja krevat. Ja, me kemi krevat sa të duash, neve. Gjoti, një sekund. Ja, u një qik temperaturën? Më falë t'ja ngrini.
jeni mirë. I kemi të gjitha vendet. Mirë. Tani. Oh. Oh. Përpara se të vdes, ka mundësi të dëgjosh pak? Të merr era. Yes. Ka një problem ama. Se ju njoh mirë unë. Unë do jem aty po me një sy hapur e një sy mbyllur. Gjatë natës të mos të vizi asnjëri. Një gjo, se shko shpitate ti? Jo, unë shpitim, se do të të vjedhi në shpinë, jo për gjo. Jo, s'ka problem. Lisa, po, lutë në zemra ma, merë pak telefonin e kam lëndiku ande. A, telefonin. E kam tuku, kum tuku. O, po. Një gjo, motra Lisës, gjo se do të shkosh në banjo e kam jastek këtu. Shtrimira? Motra Lisës! Nuk është se jeni keqë, jo, jo, mi, o sërë hapë, qa shmetë? O sërë hapë! Me qofë se të duhet që përë feri? Ema, ema, mos bëni zhurmë, se do flimë gjumë tani! Mos bëni zhurmë! Ej, zoti mëdhë! Na jepi qik numërin telefonit të gëtë! O më dhe që bujani qik? O motra Lisës! Eliminojmë Lisën. Edhe të marim motrën. U them të eliminojnë ju dy. Motrën e marrë vetë. Ti marim numri telefoni. Po jetë për mo. A ma lejtë ashtë. Ojo, ojo, ojo. Se rimra pa tje. Mos rimra pa kalit. O pëkison komën e dreqë, mon. Një sekundë se të rra karikatorja automatikut. E qa bëhat për një gotë simpatia, mërja. Për kukshu? Për te pelin. O thamë të pinë një kafe aldi nga Tepelena. E po, Tepelena është nga banjo. Ne zemër është shumë ecim në bërshmi. E kemi këshu. Me disa, ta pinë një kafe me motrën të hatë me Lisa, se nuk është problem. Jo, nuk kemi për pjasë si kakao. Djema, ju përqeju motra e Lisës? Po, shumë. I nisë gjoni një duar të rëkitje. Djema. Po. Për cilën i nisin, me shumë respekt me që do largohet. Me shumë respekt i nisin. Po, pa tjetër, pa tjetër. Qau i nisë. Hajë, përpashin. Qau i nisi, përpashin i nisë. Qau i nisë. Përpashin. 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 Përpashin i nisë. Lisa rrisi shvitime. Urdo. Lisa, rri këtu me nese të kemi gjanë. Ta shmë kjo shpje shë jotja. Urdo? Por sa ko? Sa të duash? Sa të kemi gendin tre mujnë provë? Në fliti se ikëm në mjë pashin. Zoja e zotrinë një zjoni! Bravo, bravo, bravo!